O bură! A murt vesh ajo? Sa biti? Ish dal? Po, edhe familia doktorit, edhe gjambast. Bile, edhe dhurata ju kam dhon kërin shku atje. Valla po, Liria e kish marr burin e fmit e krejt komplet kishin dal. Shui se pas kan pështu, edhe ashtu supaten bara hap kur. Po, krejt kan me dal. Dile dhe tini i fkët e merë, 1000 minuta, SMS apo megabajt valas dhe fol për vetëm 7 cent në minut me Vala dhe Z-Mobile. Dil Nipko, e fol shlir. Ku, veç na me të patollë.